Një ditë para përvjetorit protestës së 21 janarit, kryeministri Sali Berisha në një intervistë për gazetarin Alfred Peza ka deklaruar se është i vendosur që kjo ngjarje të hetohet plotësisht, duke përsëritur akuzën ndaj presidentit të Republikës dhe prokurorëve të përgjithshëm. Lideri i mazhorancës Sali Berisha ka pranuar për herë të parë në mënyrë të drejtë për drejtë se ka qenë ai vetë që ka ndaluar zbatimin e urdhër aresteve për 6 gardistët. Zoti kryeministër, ka pasur një problem të madh në atë kohë, mbas firmosës së urdhër arresteve për zinxhirin komandues të Gardës Republikës. Dhe nuk u lejua ekzekutimi i këtyre urdhër arresteve nga ana e policisë së shtetit. Ju e vërtet. Ndërkohë që ju nuk u lejua nga kryeministri. Ju nuk jeni lejuar. Ju nuk u lejua nga kryeministri. Në emisionin Debat, kryeministri Berisha ka treguar versionin e tij të prapa skenave që shoqëruan 21 janarit. Por ti je i bindur ti që ato dy ditë me Bamir Topin dhe Ina Ramen, janë zhvilluar 10 kontakte, dhe kanë shit dhe blerë njëri tjetrin ata gjatë atyre dy ditve, nja 15 herë. Por problemi tyre ishte se ishin bashkërisht në tavë. Pasën qenë të përgjuar, kush ka dhënë urdhër? Absolutisht. Kene dhe një urdhër ose dikush në i vartë se ju e në ditë? Kategorikë absolute as dhe një urdhër mbi tokë. Pra po thoni që 4 viktimat kanë ardhur nga garda për shkak të zbatimit të detyrës? Për alarm, për krizë ekonomike, ka garanci për qytetarë shqiptarë?